mos adhunimi dhe mos falemndrimi, mos uzimi në rrugën e drejt, e ka bon që ne të shmangemi të largomi prej rahmetit Allahu s.w.t. Nga se Allahu i thërët gjitha ta që dojnë gjennet dhe thot, Wallahu jedu ila daris selam, wa jehdi me jesha ila siratin mustaqim. Allahu jufton të gjithë dhe në gjennet, a i që li donë të jetë, misafiri Allahu në gjennet Allahu, e ka hapë derën dhe kononkin për të gjithë. Pra urna, Allahu të thërë në gjennet. Transmetohet me një hadith të vërtet, thot për nga Meri sallallahu, isha duke fjetë, merë Gjibrili a.s. dhe Mikaili, edhe Mikaili a.s. pi thot Gjibrilit, a ke do një shembol për ketë njeri? Tha une i ndëgjojshna, mirë po dijet se andrat e për nga merve janë shpalje, dhe kër i kam pa, andrat i kanë pa shumë qarta, tha i tha Mikaili a.s. a ke ndo një shembol për ketë njeri? Dhe për atë mision që ka arnë ketë dunjo, Gjibrili a.s. tha po, shembli këti njeri, asi kur shembli i një mbreti, që e ka ndërtu një palat, në atë palat e ka maru një dhomë të bukur, në atë dhomë e ka shtru një sofër të madhe, pastaj e ka dërgu kimbret një njeri, që i me iftu gjitha ta të cilët dëshirojnë të marin pjesë në këtë sofër. Tha, mbreti ash Allah, palati ash gjenneti Allah, sofra ash sofra e gjennetit, a i cili ifton njerëzit dhe i thërët, ash Muhammedi a.s. apo ash ki njeri, pra kejt do t'hin gjennet, vetëm ata të cilët zdoj, ashtu si qka thonë për nga Meri sasem, tha nja Rasulallah, kush janë ata të cilët nuk dëshirojnë të hinë në gjennet, tha ato që i përgjigjen ftesës së Muhammedit a.s. janë ata që e dojnë gjennetin Allah, ato që i mbrapë, ato që i zdojnë me ndëgju, ato që janë zanë këtë dunja, s'ka në vakt me ndëgju Allah, s'ka në vakt me ndëgju për nga Meri sasem, janë ata të cilët dëshmojnë me veprat e tyre, se nuk e dëshirojnë gjennetin Allah. Pse more vëllah, nuk dëshiron që Allahu të falë, nëse dëshiron ti që Allahu të pastron, prej mëkateve përgjigju, ftesës Allahu, që Allahu thënë Kurani Kerim në suratul Ahqaf, ja qaumena, e gjibu da'i Allah, wa aminu bih, jaghfir lakum min dhunubikum, tha o ju që thëritni, përgjigju një ftesës për nga Merit a.s. përgjigju e të dërguarve të Allah, edhe besoni ata, jaghfir lakum min dhunubikum, wa ju gjirkum min adhabin elim, tha Allah ju pasron prej gjunave, edhe ju run prej dënimit të dhemshëm, wa men la ju gjib da'i Allah, felejse bi muqjizin fil ard, wa lejse lehu min dunhi eulia, ula i kefi dhalalin mubin, a i cili nuk i përgjigjet këta iftese, a i cili nuk i përgjigjet këta iftese, tha, nuk ka mundësi me i hik Allah, dhe nuk ka mundësi me i hik dënimit Allah, këto janë ata të cilët e kanë humbën rrugën Allah, pra Allah i dashën musliman, duhet gjithë qirështit e përgjigjet, ftesës Allah dhe ftesës për nga Meri sasem, kja është Allah që të ka begatu, me shumë një mete, që Allah u thënë Kurani Kerim, wa in te uddu, ni'met Allahi, la tu hsuha, nëse përpish një veç mi numru të mirat e Allah, s'keni mundësi me i dalë në fund, pra a asa nuk është Allah, që e meriton na, që një ditë të i thojmë, o Zot i madh, ti e aj Zotria jorë, ne jena ropë të tu të cilët, ti e i vetëmi që e meriton, ti e më të përru, ti e vetëmi që e meriton, vetëm ti e më të adhuru, ti e aj i cili, nëse nënështrojmë una ti e, do të jetojmë të lumtër edhe do të jetojmë të lirë.